Mirëmëngjes, përshëndetje gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Gjyu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini edhe mëngjesin e sotëm në emisionin në Shtypi Ditës dhe ju. Së pari do të njohë me titujt kryesor të gazetave për sot, gjithat përditshme që kanë mbritur në redaksin, në numërin e kësaj të shtunë, për datën 5 shtator 2020, e nisi me njërë me gazetën MAPO. Sot vjen versionin MAPO Weekend, pra është numri fundjavës për sot dhe nesër. Kemi në ekran edhe materialin kryesor. Ekipi i fundit i Edi Ramës, pra ekipi i fundit i Edi Ramës, një vëzhgim i gazetës MAPO mbi lëvizjet e kryeministrit dhe ndërtimin e ekipit elektoral, që besohet se është i fundit që ai krijon për para kalimit në opozit. Rikthimi i emrave të akuzuar dhe vijimësia të konsumuarve, një përpjekje për të mbajtur nën kontroll Partinë Socialiste, teksa fërkimet dhe përplasja e klaneve kanë nisur. Edhe foto apo karikatura e ditës sotme pra shoqëron në kryer artikullin. Ecim më tej në gazetën MAPO. Historike, Kosova dhe Serbia firmosin marrëveshjen në zyrën e Donald Trump. Dikur e thorës 17:30 dje pas dite në përmedia ekrane dhe portale, u shfaq fotoja nga sala ovale e shtëpisë së bardhë ku presidenti Trump gjendej mes kryeministit Kosovës dhe kreut të shtetit serb. U kuptua se do të ishte finalizuar një marrëveshje. Me siguri drafti është konsultuar shumë përpara se palët të hidhnin firmat, por prania aty e udhëhirësit amerikan e bën më të sigurt se tashmë ka një pakt mes të dy vendeve, shoqërohet pra edhe me foton që kemi në këto momente. Edhe së fundmi vjen në opinionin nga mapo.pikal, pra një qëndrim redaksional i kësaj gazete, kthimi lodhur të njerëzit me mandate. Në fund të një mandati të lodhur, ngarkuar me kriza dhe skandale, pa rezultate dhe bilanc, Edi Rama duket se po mbyll një eksperiment me tipat pa përfaqësim politik, pa mandat, pa kontribut në parti dhe po kthehet tek emrat e strukturave, tek sikletet e vjetra të partisë. Kjo u pa me drejtuesit politik që caktojnë në qarqe. Një nga shembujt më domethënës është se në vend të Sander Leshajt ai zgjodhi të dërgojë në Lezhë Lindita Nikollën, pra në vend të njeriu më të pushtetshëm pas tij, ministrit të brendshëm, ai preferoi një ish ministre dhe jo më kot. Leshaj është simboli marrjes pa merit të një posti kaq të lartë, është shfaqur edhe arrogant dhe delirant. U këtë plot këtë opinion nga mapo.pikal lezoni në brëndësi, këto ishin zhvillimet fokusuara në dy zhvillime kryesore. Ne aprofundojmë gazetën MAPO, zhvendosemi tek tema. Po çojmë kryeartikullin së pari në numrin e kësaj të shtune, e kemi edhe në ekran. Baxhanaku që se njihnin. Fshehja e implikimit në gërdec, Berisha, e kam pikëllim që se njoha, liria e zeza si nuk i thash. Detajet tira i lezoni në brëndësi. Pra pas skenat e vdekjes misterioze të Kosta Trebickës pas dëshmis për shkërzen Berishën dhe roli i Agron Kuliçajt. Zbardhet krimi rënd në Tiranë, babaj dhe vllai vran 23 vjeçaren pse shkoi të bashkëjetonte me të dashurin trupin e groposën në malin me gropa. Rëfimi rallë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës i taratisurit në 85-ën që e sfidoj në naçame e bashkëvojësit ton, komisarin e spaqit, kur se lejuan të takonte të birin. Polici më urdhëroi që t'i hiqja rrobat e tepërta, do mbash vetëm këmishën, xhaketën e holl dhe pantallonet verore, urdhëroi Pjetër Koka. Ishte fundi marsi dhe bënte shumë ftohtë, pa e kundërshtuar u zhvesha të plot këtë rubrikë lexoni në faqet 10 dhe 11. Zoti Sali Berisha, au turpruat ndo pak kur pat llogarinë time bankare, po ju zoti Lulzim Basha, një shkrim nga Alba Maltezi, e lexoni në brëndësi. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, Karmina e hutuar nga urimet për gjyqin e humbur të zenit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Marrëveshje historike, Kosovë-Serbi pajtohen para Donald Trump në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në brëndësi do të shohim pak opinionet dhe komentet e ditës sotme, janë tre opinionet pasqyruara në numrin e kësaj të shtune. Nga bashkim Kopliku, keni mundësi të lexoni, e kemi edhe në ekran në këto momente. Edi ky komunist që pruri nga SBA, eshtrat e krye antikomunistit më të madh dhe një e vërtet që nuk e thonë.
Zonja Kasli, keni heshtur edhe për këtë, pra keni gënyer edhe për këtë. Nuk ka shërbim më të madh që bëhet Shqipërisë se të dekomunistizosh partinë e majt më të madhe të vendit, për të cilën aktualisht kanë votuar mbi gjysma e shqiptarve. Opinioni radhës nga Iliri Zeiri, të shohim edhe me detaje. Iliri Zeiri shkruan Dritana Bazovici, një identitet shqiptaro-osmanoslav, ashtu si pamja e Balkanit. Ndër të tjera, Iliri Zeiri analizon. Ky identiteti i tij karakterizon në fakt një tip balkanik mend i hapur që nuk është pengje asnjë mitologjie apo i kohës historike. Ky është tipi pragmatik europian që po ngjizet në rajone me etni të përzierë, shkruan ndër të tjera Ilir Yzeiri, i cili vijon. Mirpo, ajo që është me rëndësi në këtë paradigmë është se këtë tip të ri politikani që e ka ndërtuar identitetin mbi kompromiset identitare e përfaqëson më së miri një shqiptar. Edhe së fundmi nga Mero Baze, herojnë të Washingtonit që për pak i shpallën traftar. Pra, herojnë të Washingtonit që për pak i shpallën traftar, ka të bëjmë marrëveshjen Kosovë-Serbi. Sot është një ditë e mirë për Kosovën, jo se ka bërë një hap para në raportet me Serbinë, por ka mbrojtur me dinjitet në një moment delikat të historisë së saj raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat rrezikonin të hidheshin në erë nga politikan populist të Kosovës, që mendojnë se kanë të drejtë të bëjnë pazar për karrierën e tyre, duke trajtuar Kosovën si pronë për klering. Këto ishin edhe opinionet e ditës nga Mero Bazi, Iliri Zeiri dhe Bashkim Kopliku. Ne përfundojmë gazetën tema. Ecim tej me gazetën Dita, kryer artikulli është një material historik dhe një intervistë po ashtu, ne do ta shohim me detaje. E kemi gazetën Dita në këto momente në ekran, pra histori dhe intervistë, mërgata dhe spionazhi. Rëfimi i ish oficerit të lartë të kundër zbulimit shqiptar. Përplasja i jon me agjenturat e huaja, sidomos ato fqinje nuk u mbyll në 90-ën. Ata depërtuan në politikën e Tiranës pas ndërimit të sistemit dhe janë ende aty. Antikomunist apo antikombëtar, mërgata politike shqiptare dhe vjet e kuqe që ajo shkeli, a u motivuan nga bindjet kundër Hoxhës apo nga fitimet monetare dhe premtimet për poste, a është takuar në fshehtësi autori këtyre radhve me krerët e kësaj mërgate dhe cili ka qenë qëllimi. Ky ishte zhvillimi kryesor pranë gazetën Dita, mërgata dhe spionazhi. Ekskluzive Janush Bugajski, ndryshimi mes luftës së ftohtë SBA Rusi dhe luftës SBA Kin. Në brëndësim në lexoni, takimi data e zgjedhjeve palët propozojnë 18 prillin e vitit 2021. Nga Nasho Jurgaqi, a flirtoi Gjergj Fishta me pushtuesit fashist. ISSH-ja shpall listën pra Institutit Sigurimeve Shoqërore shpall listën për llogaritje, përfituesit e rinj, lista me pensionet dhe shtesat. Edhe një zhvillim në pjesën e sipërme, marrëveshja, publikohet teksti i plot çfarë firmosën dje Kosova dhe Serbia. Udhëhesit serb dhe kosovar nënshkruan një marrëveshje historike mbi çështje kryesisht ekonomike të premte në shtëpinë e bardhë. Presidenti Trump e quajti një lëvizje përpara në marrëdhëniet mes dy vendeve. Detajet e plota çfarë është nënshkruar i lexoni në faqet 4 dhe 5. Përfundojmë me gazetën Dita, numrin e kësaj çtune. Zhvendosemi në koha jon. Kemi zhvillimin kryesor të gazetës Koha Jon, Donald Trump shpëton Kosovën nga coptimi. Triumfojnë kujezint në ligën e kombeve, fitojnë 2-0 ndaj Bielorusisë. Në këtë foto është moment festimi i golit. Dokumenti zbardhën pikën e marrëveshjes firmosur në shtëpinë e bardhë mes Kosovës dhe Serbisë. Reagimet në Tiranë për marrëveshjen Kosovë-Serbi, presidenti Ilir Meta hapi rëndësishëm drejt normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Ruçi, marrëveshje ekonomike midis Kosovës dhe Serbisë, një sukses historik. Kryeministri Edi Rama, asnjë tradhti burra, dialog për gjithçka. Lulzim Basha hapi rëndësishëm drejt njohjes reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Kalojmë në këto momente edhe në reagimin e presidentit Kosovës Hashim Thaçi, mirënjohje ndaj shtëpisë së bardhë Donald Trump dhe Richard Grenell. Marrëveshja me Shtetet e Bashkuara të Amerikës Albin Kurti, ku vendi ta kundërshtoi afron Serbinë brenda në Kosovë.
kreu I PDK-s Nard Ndoka, rilindje e ka të pamundur që të fitoj një mandat tjetër. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi, në zgjedhje sa më parë qytetarët duan ndryshim. Denoncimi Partia Demokratike, qeveria po ndryshon skemën e kompensimit të pronave, lë hapësira për korrupsion. Takimet presidenti Meta konsultime me kryerët e partive politike për datën e zgjedhjeve. Në këtë foto është kryeministri Rama dhe presidenti Ilir Meta në takimin e ditës djeshme. Ishin gjitha materialet edhe për gazetën Koha Jon. Kalojmë tek Telegraf. Bilanci I krizës 87.000 të papun, 56.000 pa sigurime. Keq menaxhimi 6 mujor I situatës krijuar nga pandemia dhe shpërfillja që qeveria I bëri mendimit e ekspertëve ekonomiko-financiar dhe specialistëve të shëndetësisë ka bërë që mira bizneset falimentojnë, 87.000 persona humbën vendin e punës dhe 55.000 të tjerë do të mbeten pa sigurime shëndetësore dhe pa pension. Rilindja, lënë mëshirë të fatit, qytetarët e vetë dhe asnjë ndihmë efikase për pandeminë dhe tërmetin. Gerdi Gjanari, jurist, ndalimi koalicioneve është antikushtetues, rilindje ka si qëllim që të vijë votat në zgjedhjet parlamentare. Ultimatumi Bashkimit Evropian nuk do të financohen më qeverit jo demokratike që shkelin të drejtat e njeriut dhe manipulojnë zgjedhjet. Marrëveshja Kosovë-Serbi, Vučić dhe Hoti nënshkruajnë në shtëpinë e bardhë presidenti Trump historike, do të vizitoj Prishtinën dhe Beogradin. Kemi rubrikën Politika e ditës, jam ministrat socialist që pritet të bëhen kurban. Vetë vendosja, kryeministri Rama po I fal detin Greqis. Monika Kryemadhit përmbysim sistemin e kalbur rilindës, hetim projekteve të zonës historike të Tiranës dhe Liçenit. Një analizë nga inxhinier Ahmet Çolaku, nafta, detonatori ndezur para latinëve të Ramës, qeveritarët tanë në pushtet u falin të huajve, jo vetëm detin, por gjysmën e Shqipërisë, çamëria dhe pse grekët ditën sjellin lule dhe natën hapin transhe. 18 prill 2021, data më e përshtatshme për zgjedhjet parlamentare. Dje, Presidenti I Republikës Ilir Meta u takua me kryetarët e partive politike për të konsultuar për datën e zgjedhjeve parlamentare. Rama, dakord për çdo datë përveç se 2 maj, të opozita e bashkuar, ja pse mesi I prillit është më I përshtatshëm. Suplementi mjeku në familje, sëmundjet e vjeshtës, harrojnë antibiotikët, ja 10 mrekullit e hudhrës për sëmundjet e gjakut, stomakut, diabetit, tumoreve e të tjerë, si da përgatisni me mjalt dhe uthull mole. Kemi rubrikën mozaik dhe aktualitet, vetëm 309 nga 2300 kontabilist kalojnë procesin e verifikimit. Institucionet shtetërore ja lista e tenderave deri në 11 shtator. Sport, kombëtarja Kuqezi triumfon 2-0 ndaj Bielorusisë. Mojsida Lipi edhe pishinë e haruar e Vlorës do t'jepet me PPP. Nga një lezi biseda me kadriun në Shebeniku 80 me 60.000 trupa, profesor Lavdor Shahmetaj, Vlorë dhe politika italiane pas vitit 1920. Opinione dhe komendet e ditës nga Angel Musaj, kryetari shoqatës adetare kulturore Tomori mund lexoni, 5 shtatori, dita e çlirimit skraparit. Nga Frank Shkreli, shdretori voës për Eurazin, 2 kontraste e respekti për nën Terezën. Përfunduam edhe gazetën Telegraf, ishin gjitha zhvillimet e mundshme edhe në këtë përditshme, vijojmë pasyrën e Shtypit, me tjera gazeta që kam mbritur në redaksi, jemi me gazetën Sot. Do të shohim gazetën Sot, Basha, Rama Basha, skenar si në 2017-ën, socialistët urdhërohen të sulmojnë Metën dhe LSI-n gjatë fushatës, PD-ja I mbyll derën partisë presidentit. Show presidencial arrin kulmin, Kryemadhi shkon në zyrë Metës për datën e zgjedhjeve, presidenti shënon takimin e parë me bashkëshorten. Presidenti nis konsultat me partitë për datën e zgjedhjeve, takime me Ramën Bashën dhe të veshlit opozita këmbgul tek data 18 prill. Historike, Kosovë dhe Serbia rrin marrëveshjen në ndrejtimin e Trump nga mini Schengeni, të rrjeti 5G dhe ekonomia ja pakti me 16 pika.
SBA, lënë hije bashkimin Europian, Trump, Kosova dhe Serbia arritën të pamundurën. ISSH-ja publikon listën e radhës, ja kush janë naftëtarët, minatorët dhe metalurgët që do të profitojnë rritjet pensionit ndarja si pas qyteteve. Kaos, lodhje dhe neglizhencë, si ja torturat e familjarve të pacientve me Covid, në pritje për të futur rroba dhe ushqime. Komente dhe analizat e ditës nga Besi Bekteshi, totalitarizmi i but, krye vepra politike dhe mediatike e kohës. Nga Minela Lek, si keni mësit e zoni, kryetari shtetit si pelegrinët e mesjetës. Nga Sokrat Ndreçka, demokracia është aftësi për të reformuar veten. Kemi të tjera zhvillimin gazetën sot, ndryshon harta elektorale, Tirana shkon në 36 deputet në zgjedhjet e ardhshme, Rudhen, Dibra dhe Gjirokastra, ja detajet. Apeli Tiranës në kolaps për shkak të dorëheqjeve dhe vettingut, shkrihen kolegji penal dhe civil, ja çfarë do të ndodhë me dosjet në proces. Për çajt opozita parlamentare, Rudina Hajdari bashkohet me nismën thurje për partinë e re, Valteri dhe Murizi nisin sulmet. Mediat e Athinës, anti-greqizmi, në skenën politike shqiptare, fitin prurës për vota. Rolet janë përmbysur, sot sulmojnë firmëtarët e paktit 2009. Vettingu konfirmohet në detyrë gjyqtari i apelit Shkodër, Artur Gaxha i jep sqarime për pasurinë para komisionerëve. Ishte gjithçka edhe për gazetën sot. Kalojmë në këto momente në dy gazeta javore, letrare dhe kulturore, shojmë gazetën nacional, le kemi parë zakonisht të hënave, por ka një ndryshim në botimin e kësaj gazete, edhe do ta marrim në këto momente me zhvillimet e pasqyruara në faqen e parë. Doktor Jusuf Osmani ju tregoi me dokumente arkivore kolonizimin serb të Kosovës. Intervistë me të vetmin doktor të arkivistikës në Kosovë. Kritika letrare socialiste si kritik ideologjike, kulti klasës punëtore, brezi poetik i viteve 1970 përballë kritikës zyrtare dhe kritikës së zyrave është një studim nga Muj Buçpapaj. Poetesha Bujana Malaj promovon nga Londra në Tiranë librin e ri me poezi. Poezia si mishërim i dashurisë për tropojen. Vijoj me editorialet e kësaj jave. Kosova dhe Serbia nënshkruajnë dokument në shtëpinë e bardhë. Një pyetje për Akademinë e Shkencave të Shqipërisë dhe të Kosovës nga Frank Shkreli. Rotacioni pushtetit në Malë të zi dhe shqiptarët nga Nail Draga, një shkrim që vjen edhe nga Ulqini. Profesor Agim Vinca boton librin e ri, ditar i pandemisë, rëfime nga karantina. 80 ditë me Kosovën rreth botës. Intervist me shkrimtarën e njohur shqiptaro-amerikane Sabi Dervishi Veseli, intervista poetesha Fekra Shabani, kemi jetuar në baraka 4 maje, qysh 14 vjeç punoje në ndërtim, sot jetoj ëndrën amerikane. Po ashtu në Brëndësi, tregim nga Ervin Einzinger, thesi i Çutit, kapitull, roman nga Anton Papleka, vrasësi me pages, poezi nga klubi letrarë Dibra Art nga Dibra e Madhe, edhe po ashtu gjeni poezi dhe prozë nga autor ndryshëm në Brëndësi. Ishte gjithçka edhe për gazetën nacional, zhvillimet kryesore në gazetë javore, letrare dhe kulturore. Kalojmë tjetër gazetë kulturore, shkurtimisht me gazetën Ex Libris, e marrim çdo të shtunë edhe këtë gazetë me zhvillimet e saj, e kemi në ekran. Mbi misterin e autorsisë së poemës Kënga e sprasme e ballës nga profesor Mateo Mandala. Tjera detaje lexoni në Brëndësi. Vlora, më 1912 dhe 1920 nga Mitat Frashri, me rastin e 100 vjetorit të luftës së Vlorës, 2 shtator 1920, 2 shtator 2020. Libri i Vlehëve nga Kristian Kraciun, roman i Thanas Medit, fjala e fundit e Sokrat Bubës, botohet edhe në rumanisht. Kafka dhe pararendësit e ti nga Jorge Luis Borges, muret e gjallë të një shtëpie nga Enver Kushi. Me qëra fjala për artistin Lektasi, Edipi Maleve Tona.
Imagjinata e shkrimtarit dhe imagjinata e shtetit nga Nadine Gordimer. Bibliotekë Ernest Hemingway, Shakespeare and Company, Nasho Jurgaqi, Dashuri e Vonuar, Artur Spanjolli, Memorie Fiorentine, Ajne, Ibër Hysaj, Tempull Loti, Ramadan Bozhlani, Heshti e Stinve, edhe së fundmi në shtëpinë e Nobelistit të parë, 113 vjet më parë, shëndan nga jeta shkrimtari Suli Prudhome. Okej, ishin gjitha zhvillimet edhe për gazetën e Ex-Libris. Kalojmë së fundmi me gazetën Panorama Sport, shohim zhvillimet sportive edhe me ndeshjen e ekipit kombëtar apo edhe të 21 vjeçarëve. Jemi në ekran gazetën Panorama Sport. Shqipëria, festë dhe protestë. Kombëtaria fiton 2-0 në Bielorusi, klubet bojkotojnë javën e partë të kampionatit. Reja krenar për Shqiprin, jap se u bërtita sulmuesve, shpresat me pesyje triumf spektakular në Austri. Cigalleshi nuk përmbahet, prisni luan në fush. Analiza nga Neptun Bajko, ish treneri kombëtares, mbrojtja jep garanci, por skema 3-5-2 ka një hile. Partizani zbulohen prapa skenat në kas. Zbulon arsyet që lanë në fuqi blokimin e merkatos, dajë si duhet një mrekulli. Mungesat alarm të Tirana përgjysmohet skuadra. Kaloj me njërë të këzhvillimet nga sporti europian. Barcelona, Messi do qëndroj, por presidenti në ka gënyrë. Liga e kombeve Italia ngec me Bosnjën, Holandës si mjafton një gol. Juventus plani Pirlos së mbrojtja do të bëhet bunker. Kushtoj më shumë milionat, Reali mashtroj për Hazardin. Gjermani, Rumenige, tani Bayern një tim e kanë frikë. Tira detajle zoni në brëndësi. Ne përfunduam e gazetën Panorama Sport dhe përfunduam gjithë pasyrën në shtypit për ditën e sotme.